Në këtë regjistrim do të përfshihen gjithashtu edhe dëmet e luftës, apo jo? Ku konsiston një kërkesë e tillë në pyetësorin që do të konsultohet edhe do të përfshihen gjithashtu qytetarët e Veriut, por jo vetëm? Po, në pyetësor si të cekeve, ndër pyetjet ato, është edhe për dëmet e luftës, do të përdomohen qytetarët do të pyeten për dhe do të konstatohet se sa dëme kanë pasur, dëme në njerëz, domethënë vrasje, plagosje, krime tjera të luftës, zhdukje, dhe po ashtu edhe pronat, sepse në Kosovë kanë qenë rreth shumë pronat të djegurat, të shkatruara, sidomos vendet rurale kanë qenë mbi 50% të shkatruara, domethënë shtëpitë dhe të djegura. Dhe kjo është një gjë e mirë, është shumë e vogël sepse 25 vite pas luftës nuk kemi pasur të dhëna. Kjo ishte pyetja ime radhës. Mbas kaq shumë vitesh. Po, vazhdo të lutem. Po, kjo ishte pyetja ime radhës në fakt, sa vlerë ka diçka e tillë mbas kaq shumë vitesh, pra, për të konstatuar dëmet e luftës. Po, është e vërtet, është e çuditshme se si kemi pritur deri tani dhe nuk kemi pasur iniciativë të tillë shtetërore, po prapë është më mirë vonë se kur. Ne kemi pas luftës, jemi administruar nga Kombet e Bashkuara dhe vetë gjithë ja kemi lanë dorë dhe nuk kemi marrë me këto gjona, mendoj që askush nuk mirët me ty nëse s'mirësh vetë. Tani po prapë është mirë pak më mirë vonë se sa herë se të por impakte normal është më i zbet me krahasim që të kishin të të dhëna shumë më herët, sepse s'kemi një dokument zyrtar ku i kemi me statistikat e sakta se sa dëmë kemi, sa njerëz kanë qenë të vrarë. Po, avokat, pra, në momentin që flasim, nuk ka një regjistër për dëmet e luftës, për të vrarët, për të humburit edhe për gjitha këto, as nga organizatat ndërkombëtare, apo jo? Gjithçka do të mbetet në deklarimin e qytetarëve të Kosovës? Ka prapërsisht, vetëm prapërsisht një numër, por nuk ka statistika zyrtare. Domethënë ka prapërsisht nga organizatat që mas lutje janë marrë me evidentimin e dëmeve të luftës, organizatat ndërkombëtare që kanë qenë kanë punu me baza projektuese, në bazë projekteve të caktuara, vetëm me këto të dhëna domethënë shërbehe institucionet, po zyrtarët e shtetit të Kosovës nuk ka pasur. Domethënë pas vetëm të dhëna të përafërta duke bazuar në këto raporte dhe mendoj që është, edhe pse vonë është gjë e mirë, po nuk duhet të ndalet, domethënë edhe ky instituti tani që është formuar për krime lufte, ky duhet të vazhdoj punën dhe të bëjë të merr detajet më të mëdha dhe sepse shumë qytetarë të Kosovës vdesin, dëshmitë e tyre i humbin, pikrisht ai humba dorë Franca. Po, po sa do t'i blej Kosovës, ë, diçka e tillë. Ky raport mbas 25 vitesh. Po të paktën është më mirë të kesh dhe të bazon, sepse kur të fol në mënyrë profesionale apo kur të argumenton, debaton me dikën, duhet të bazosh në argumente dhe pastaj nëse ke një statistikë, statistika apo numri është një edhe në faktike që ti mundesh me bazuar argumentin tënd dhe mendoj që është e mirë të Kosova pasaj të shfrytëzoj sepse po. Ne duhet t'i tregojmë bota e ka ditur se sa kemi vujtë dhe sa njerëz kanë jenë edhe dëmë jenë shkaktu gjatë lutës, po nuk kemi pas të dhëna zyrtarë dhe mendoj që mirë që të dhëna duhet të zyrtarizohet. Pra, këto dhëna do të nënimoj po thoni edhe në procesin e dialogut midis Kosovës edhe Serbisë. Përveç procesin e dialogut, është çdo proces tjetër, sepse ne ndeshëm zgjedhje me fqinjin tonë armiqësor serbine, jemi këtu me këta kufi dhe në vazhdimësi jemi duke pasur probleme. Mirë që s'ka luftë, po sidoqoftë ne jemi duhet të bisedojmë me ta dhe gjithmonë ata manipulojnë, kanë manipuluar me shifra, me numra dhe në kundër argumente duhet t'jesh me fakte, këto janë fakte që duhet t'i shfrytëzohen edhe në këtë dialog, po edhe në çdo proces tjetër. Avokat, doja që të flisim bashkë pak edhe për masat, për atë që parashikon Aleksandar Vučić për të bllokuar Kosovën në Këshillin e Evropës, por jo vetëm. Ka mbledhur qeverinë, drejtuesit më të lartë të tij, madje ka formuar edhe një strukturë të posaçme speciale për të bllokuar Kosovën në çdo proces integrues, megjithse ekziston një marrëveshje që palët të mos ndalojnë njëra tjetrën Në këtë procese. Sa e ka të mundur që t'ja dalë? Ju si njëri i ligjit mund të shpjegoni diçka më shumë lidhje me këtë? Në fakt, unë nuk jam i surprizuar fare nga Vučići dhe nga shteti serb. Sepse nga ta, ne duhet jenë të përgatitur të presim më të keqen. Ne kemi
kemi pas shumë gjëra më të këqija nga ta dhe këto reagime dhe më thonë që jemi normal në shkëtarë të Kosovë, jemi të mësuar me kësi kërsinime me të reagime nga një shtetit tilë. Po që është e çuditshme dhe interesant është që komuniteti ndërkombëtar më shumë e fajson Kosovën se sa Serbinë dhe kur i kemi këto veprime të hapura që në mënyrë shumë të hapur e shkelin marrëveshjen që është sponsorizuar nga komuniteti ndërkombëtar në anën tjetër sankcionohet Kosova. Kjo është pak e befasishme dhe e çuditshme, po kjo është politika e ndryshon dhe duhet të jemi vigilant në aspektin juridik. Nga ajo që kam parë, është besoj që antarësimi është përshkur në hapa të mirë dhe të sigur. Nuk besoj që Serbia dhe të mund të pengoj antarësimin e Kosovës, po si do qatë nuk mund të marën këtë punë si të kryer. Hapi parë është kry, dhe me thonë është vetu mbi 2/3 në Komitetin për politikë dhe drejtat e njeriut në Këshillën e Evropës që është, dhe me thonë, hapi parë për antarësim, ta që kam më votu në parlament dhe në këshill. Rusi nuk e kemi aty dhe besoj që dhe shtetet europiane e kuptojnë se kjo përveç çështje politike është çështja e drejtave të njerëzit, sepse në vazhdimsi ka kritika se po respektohen të drejtat në pronë e kështu edhe të minoritetit, kjo ndihmon edhe minoritetin, në fakt edhe ankesave të komunitetit serb që i kanë ndihmon në ndarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, sepse mund t'i adresojnë pastaj ankesat e tyre edhe në gjykatën evropiane për të drejtat e njerëzit. Domethënë, argumenti është në anën e Kosovës dhe besoj që politika nuk do ta pengojë edhe të lejoj Kosovën ta ndarësohet. Përkundër kësaj ofensive serbe, sepse si thash, nuk duhet të jemi të çuditur, të befasuar nga ta. Duhet të presim gjithçka.